Leje kuia... Nuk e di me kë keni folur, por unë nuk doja besoja shumë atyre që flasin, pasit nuk kanë ngrohtë më të ndenjurat karike e pushtetit. Kështu e mendoj unë. Nuk janë njerëz që duhen marrë seriozisht, por vetëm mund të mëshirohen. Duhet të jetë një burim tërësisht i ndotur dhe duhet të ketë probleme me drejtësinë. Kemi një thënie në Shqipëri, pyll pa dera nuk ka. Unë takohem me shumë njerëz dhe unë mbaj përgjegjësi për atë që bëj vetë dhe për atë çfarë personat janë kur vin tek unë. Pastaj nëse zbulohet se dikush nuk është në rregull, i takon drejtësisë të bëj punën e saj. Dhe sigurisht, më takon mua, i takon qeverisë, i takon administratës të distancohen. Këtu po ndërtojmë, ka një numër kullash, por është vetëm fillimi. Pas 5 vitesh do të kemi shumë më tepër. Kemi angazhuar arkitektët më të mirë të botës. Ne kemi dal nga lisa e gri e Mani Valit, pikërisht sepse kemi një regjim shumë të fort kundër pastrimit të parave nga ky kënd vështrim. I takon barra ai që akuzon të paraqes provat, jo të akuzuarit. Çuditërisht programi Report është një megafon apo amplifikator i të gjitha kazanit të plerave të politikës shqiptare, të shtypit shqiptar që e kanë bërë palën që i prodhon një palë kaq humëse, sa që sot, shefin e madhe ka në një balkon në arrest shtëpie për korrupsion. Ky është impenjim për të hedhur balë nga burimet më të pista të Shqipërisë, që ti vësh përpara në shërbimin publik të saj, t'ia paraqesësh popullit italian, sepse ju jeni kundër qendrave të pritjes, edhe vendja e dyshimeve të desë marrëveshjes dhe i gjithë në një mal gjysmë të vërtetash, të cilat janë gënjeshtrat më të mëdha, është e neveritshme. Të quash narkoshtet një vend që ka çelur negociatat me Bashkimin Evropian për të antarësuar në BE. Mund të bënit një hetim dhe në fund të thoshit, jo, Shqipëria nuk është narkoshtet, sepse kjo është fyerje për një popull dhe fyerje për një vend. Politik të ndotur nga mafia në Shqipëri, ju a them sinqerisht që nuk e shoh, nuk e shoh. Fuqi për të imponuar, fuqi për të devijuar vendime të rëndësishme, fuqi për të kontrolluar pjesë të asaj ekonomie që administron shteti, unë nuk e shoh. Paktet nuk e thon. Questa era la parte schifosa.